Në jetën social-kulturore të komunitetit që ata i përkasin. Por sigurisht që në këtë rrugë të vështirë, ne nuk kemi qenë të vetëm, por kemi pasur shumë miq. Prandaj më lejoni që në emrin të trupës sonë të falenderoj një njeri i cili ka qenë një bashkëpunëtor i shkëlqyer, i palollur. Nuk duhet të hezitojmë fare kur ta krahasojmë atë me një lokomotiv të fuqishme. Prandaj, trupa jon i dhuron atij një emblem në shenjë falënderimi dhe mirënjohje për çdo gjë të mirë që ai ka kontribuar që nga fillimi ngritja e kësaj trupe dhe deri sot në pjesëmarrjen e festivalit të trupave muzikore për persona me aftësi të kufizuar këtu në Lillehammer. Besoj se jeni shumë kurioz ta dini se kush është ky njeri. Dhe për kënaqësinë tuaj dhe kuriozitetin tuaj dhe kënaqësinë e trupës son, ai njeri është Falk Bakke. Kjo është një gjë shumë e vogël, në shenjë mirënjohje për punën e madhe dhe të palollshme të zotit Falk Bakke. Sigurisht që zoti Falk Bakke nuk ka qenë i vetër, por ka pasur mbështetje dhe bashkëpunimin e disa personave dhe grupeve të ndryshme këtu në Norvegji. Prandaj në këtë ceremoni ne dëshirojmë t'i kushtojmë një hapësirë të veçantë për t'u ndaluar pak dhe t'i falenderuar të gjithë këto persona. Të kënaqemi njëri me tjetrin, mos ta lëmë këtë mbrëmje të fundit, por mos e të ardhmë shpresojmë që takohemi përsëri. Ju faleminderit. Fjalimeve, fillon përsëri muzika dhe është grupi Qetil Qjell, performon muzikë të këndshme, i bën të gjithë të vallëzojnë, biles edhe ata në karroca invalide, të gjithë dëfrejnë në mënyrën e tyre, janë të gjithë të barabartë. A thua ishte një prallë, është kënga norvegjeze, fituse e festivalit europian, u bë himni i kësaj mbrëmje. Ku të gjithë të pranishmit pa përjashtim po festojnë edhe gëzojnë njësoj sikur është edhe titulli i kësaj këngë. Ndizet atmosfera, kur mikrofoni kalon nga Marseli, njëri nga djemë tanë. Pamboleo, pamboleo, dia, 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 si. Pamboleo, pamboleo, dia, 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 dia. Bamboleo, bamboleo, le dia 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 si. Bamboleo, bamboleo, le dia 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 si. Thank you. Pranesh ka qëndruar Sonila, një bashkomse nga Elbasani, e cila jeton prej vitesh së bashku me familjen e saj në Norvegji. Megjithëse është nëna e tre fëmijëve, ajo ka qëndruar gjatë gjithë kohës pranesh dhe natyrshëm. Ndjehet e prekur në momentin e ndarjes me ne. Por nuk është vetëm ajo që e ndjek këtë, por edhe ne ndjejmë miqësinë e krijuar me të dhe me Falk, dhe nuk mund të rrim pa derdhur edhe lot mallëngjimi. Ndërkohë, trupa ka marrë tashmë rrugën e kthimit. Të gjithë mezi presin të takojnë të dashurit e tyre,
vëllezrit, motrat, të tregojnë atyre rreth festivalit, Norvegjis, gjithçka e tjetër të bukur të përjetuar prej tyre. Por, për The Door, sfida vazhdon. Pasi ka për të planifikuar gjetjen e fondeve për pritjen e trupës muzikore, Ela Vogin nga ishujt Faraoe në Shkodër, në shtator të këti viti, ne duam, ne mundemi, por a mund të na ndihmoni edhe ju?